Se më të plot me standardet e temin ndërkombëtare. Ka funksionin e njëjtë, po, nëse bëhet me ndryshime ligjore, po, jo dërgon rezultatet të njëjta në synimet e njëjta, por me një procedurë pak më të ngadalshme, që është vërteta. Se duhet mi përfshi edhe këshillat në një ral aty. Këto janë dy procese të cilat presim që në pjesën e parë të vitit 2023 të përmbyllen në kuvend, po do byroja miratohet në janar, çdo vërteta, po themelimi i byros, pastaj merr disa muaj derisa zgjedhet drejtori e të konstituohet si institucion, administrata, punësimi e tjerë tjerë, por gjithsesi funksionalizohet në deri në fund të pjesës së parë të vitit tashëm, ndërsa vetingun mendoj që në pjesën e parë të vitit tashëm duhet të miratojmë në kuptimin qoftë me ndryshime kushtetuese, qoftë me ndryshime ligjore, duhet të përmbyllet ky proces i infrastrukturës ligjore e themelimit të trupave të vetingut, pastaj fillon si proces që mund nuk mund ta parashikojmë kohën se sa merr verifikimi. Çe pse refuzojnë gjyqtarët, prokurorët? Pse kanë frikë, kanë frikë besoni nga vetingu, sistemi i drejtësisë? Gjyqtarët e prokurorët, tash nuk mund t'i përgjysojmë. Sepse do t'ishte kështu prejudikim edhe do t'ishte paragjykim. Ka prokurorët dhe gjyqtarë që janë ndershëm, profesional, efikas, dhe që nuk e kam fare problem vetingun. Unë më tepër e kam problem qëndrimin e këshillit prokurial të Kosovës dhe të këshillit gjyqësor të Kosovës, sidomos të këshillit, të cilët e kanë përgjegjësi me administru sistemin e drejtësisë. Domthonë për ata është shumë rëndësi, sepse kanë mandat me konë sistemi efikas, i pavarur, me qeni, sëmëdhëmës me qeni kritikushëm, me qeni vlerësum, lartë, i tjerë, i tjerë. Dhe këtu këshilla do dujte ta mirë prisnin procesin e reformës në drejtësi, sepse dërgën letemi në përmbushin e mandatit dhe tyre. E këtu mendoj që ka elemente subjektive të refuzimit. Dhe ka elemente subjektive të refuzimit, si të mos në këshilin prokurial të Kosovës. Sepse këshilin prokurial të Kosovës përbini ndime është jashtëzakonisht i kapur nga elementet më të këqija të pushteteve të kaluara. Ishte deputet që kanë përfunduar në antar të këshillit e pastaj në prokuror, kanë mbajtur njëri tjetrin, domethënë kanë ruajt për funksionet kur e përfundon si antar i këshillit me kalun në prokurori speciale, domethënë kanë një relacioni miqësor subjektiv që i mbrojnë interesat e njëri tjetrit në kurrez të sistemit të drejtësisë, në kurrez të akuzës në kuptimin ndaj e luftës kundër krimit të organizuar korrupsionit, domethënë mos harrojni, domethënë vepra korrupsionit në Kosovë është trajtue si me qenë vepër e kundërvajtjes, domethënë nuk e ke asnjë zyrtar të lartë i cili është dënuar me burg efektiv për shpërdorim të detyrës zyrtare, për dëmtim të pronës së të pasurisë publike, ndërkohë që të gjitha vlerësimet kanë qenë që korrupsioni ka qenë edhe i lartë, edhe i përqendruar tek zyrtarët e lartë Kosovë. Domethënë ka pasur shpërputhje të mëdha në mes të veprimeve ose mos veprimeve të sistemit prokurial, por edhe të gjykatave dhe vlerësimeve për shkallën e korrupsionit në Kosovë. Sa i përket byros, a duhet kemi frikë kundërshtarët tuaj politik, ishë ministrat, ishë deputet, që byroja do të jetoj, a do të përdoni politikisht? Jo, në asë mënyrë nuk të da përdojnë. Do thoni jo, jo, në asë mënyrë nuk të da përdojnë politikisht. Unë besoj në idealin e drejtësi si panshmëri. Unë, si deputet i vendosje, si kryetari Komisioni për Legislacion, do doja shumë, edhe këtë kam synim, kështu për te politik, e partijak, që në Kosovë me pas një sistem drejtësisë që funksionon mirë filtasi. Për funksionon, ashtu si që ka përgjegjësi. Do thonë, kur gjyqtari nuk ka nevoj me pas ndikime e porosi e njohje në vendimarrjen e tij. Prokurori nuk duhet ta shoh personin para se sa ta shkruaj akt akuzën. Domethënë, edhe me një fjalë e duni sistemin të drejtësisë siç është në vendet demokratike perëndimore ku sundon ligji në Bashkimin Evropian. Do mendoj që është legjitime si synim, si kërkesë, pse s'po i them si dëshirë, sepse është kërkesë ose synim për si angazhohemi. E ka qenë kundër tan Kosovë. Do të ka qenë kundër ta. Në mos i kam kuptuar një kohë sepse kanë konsideruar që prokurorët dhe gjyqtarët janë në një farë pozicioni sendveç. Sepse kanë pasur institucionet, korrupsioni ka qenë në institucionet larta. Do të thonë kur e keti një qeveri të korruptuar, dhe në poshtë krimi organizum, prokurori dhe gjyqtari është në rrezik për me luftu. Ka truhet, ka krimi organizum nga qeveria. Sot e ka mbështetjen e plot për me luftu korrupsionin dhe krimin organizum.
se cili prokuror, se cili gjyqtar, e ka mbështetjen e plot, domethënë nuk ka ndikim, nuk ka ndërhyrje. Si, si ka mbështetjen nëse ne ua keni zoglur rrogat? Jo, mërë, rrogat janë rritur me ligjin për pagat, për ka mbështetjen në kuptimin institucional që nuk ka ndërhyrje, nuk ka presion, nuk ka porosi, nuk ka kërkesa. Nuk ka presion është publik i uji, zoti Rustemi? Nuk ka presion me ta heka këtë akuzën o gjemë. Po ju presion është publik për një vendim dul dje emrin e ftyrën e prokurorit të... Ajo është reagim publik, jo subjektiv. A e përdi që a presion? Presion është për një kërkis subjektive. E ki një land, e ki një bashkëpuntor, e përësit prokurorin me ashtu akt akuzën dopt që me hup. Qëllim shumë. Nuk e bën këtë. Në këtë qëri, po thani, po tash jo, kjo përstash. Kanë kërsnu prokuror. Tash nuk e bën asush. Në asë një mënyrë. Nëse ka një prokuror në Kosovë,